Me 5 yje hoteli, o vlla. O, për. Buqa, hajde mo, hajde ke dhoma, broski. Hajde ke dhoma, pimë një cigare. No way, man. Bandi, si ta kanë hapur derën ty? Hajde të dhoma, o guq, hajde pimë një cigare, vlla, mos e rruj karen. Hajde se kom marrë edhe bar. Kanë fu çunat me dron, në Oxford, bar. Respekte për krejt mashtruzët. No way, man. For little bit I was smashing your boy, man. Shta që motorway e që nga varri karin. Rob, në ta kishim kapë, kena pas për t'i bon video shumë lezeshme. O, çuna kanë shku çunat me Range Rover, 4 veta kanë shku me kap bythshqyrë në hotel. Se e murëm vesh në sekundë, kur e pom live, po se pa ta bon të mundë se thash mos po ik. Se më kom ditë ditën e parë si e kom pa. Edhe, edhe i, i tha çunave amanet i zotit shkoni kapne te hoteli. Kanë shku te hoteli, ka met vetëm 2 orë në hotel o bro, ka bo live-in e ka ik. Ka met vetëm 2 orë në hotel. Vetëm 2 orë ka met te hoteli në Oxford dhe ka ik. Është duk. Në hotel, o vlla, ja ku e keni emrin në bish, se i shive rob. Ja, po deshta me e kap, nuk unë ja u thonë shë për më përpara, ja ku e keni emrin. Ja. Ja, Prison Hotel, Oxford. Shkruaj Mal Malmison Prison Hotel in Oxford. O konë në Oxford. A gjyna ty mashtrojnë njerëzit që shtu o bish. Ora, me rob shpije shif në emën e bu, mos në rajnë, thot, unë të më ha shkruje në Google, dhe, na, shkruje. Shkruje Mal Mason Prison Hotel Oxford. Shkruje më. Shkruje në më emën, masim ka ju rajnë. Shkruje. Ha pa shkruje në YouTube apo Google gjithë masim ka ju rajnë. Shkruje. Shkruje pra emën. A ja. Okej, o vlla, unë them shkruj në hotelin, e vlla ti ju karin bidh, o burri shqipsharët. Shkruj në emën, o burr. Please, o burr. No way, man. Bandi, stop chasing me, bro. Stop, Bandi. We are cool people, bro. Sami is tricking you, man. Stop, Bandi. Ja u keni. Shkruaj në emrin e hotelit, ere. A ja shkruaj të emrin, ere. A ja shkruaj të emrin e hotelit, o vlla, ja ku më lanë aty. No way, man. Little bit they was catching me. Bandi is dangerous. Të pimë një kafe këtu ke burgu. A çuna, po do ta kisha kap te dhoma hotelit dhe ishit ne krejt si staf, a ju besohet juve. Pa e ma gjithë ta kisha ta kishin kap naçë këtu te dhoma, ka bo live story. A u guq, ho me lale, o për zotin bandi katër shok ti. Karadjeli, anshpaten e lugje, dilini herë moj, faqe kuqe. Na kanë lënë edhe pa shtrat, o nëna. Na kanë marrë krevatin, nuk kemi dyshek. O vlla, foto, që këtë foto janë kap me nga telefonin shokëve të mi, ma kanë çu fotën. Nuk o këtu më kanë thënë. Që këtë foto ma kanë bon shokët, s'ko kanë shku te hoteli dhe më kanë thënë nuk o këtu o bandit. Ik.